Kelk soni, a ju kam tërë që 4 kamelion. Tash po vjen kamelion 5. Pse a keni menur se unë e kry me 4 copa jo. Mos haroni se ka halon vijim me gjyra treja dhe ka kes të thell. A i ka mësuar nga shto hije që ka lëvizur, shto shfaqe që ka shtukur. Dhe ta një sil një dit që nuk mund të fshiet. Jep të vërte që do të ndryqoj shto erësir në duar. A i mba një pasqyr që reflektur shto trafti dhe shto rëngim. Sepse kamelion të vjetër ka mësuar se vetëm ata që pranojnë vetëm mund të jetojnë me lav, jo me mashtrim. Do të ngrihen edhe më lart se para ardhit e tyre. Dhe shto lëvizje do të jetë një hap drejt për vërtetë. Sa ta që kanë bajtur masat dhe kanë kërkuar të uhoqen nga gënjeshtrat, tani do të ndjenjë se për balë dritës askush nuk mund të qëndroj i padëmtuar. Ata që kërkoj lafti për mes maftrimit dhe taftis, do s'pullojnë se shto fjale tyre ishte një guri që endimon të qka të rronin shto ndjesi. Një dit kur të gjithë të kthejnë kundër tyre, do të ndjenjë bëshllëkun e thell. Sepse ata që kesh trajtojnë të tjerët, kur nuk të gjenjë bëshllum në dhingjen e vet, e vërteta do të dar në drit. Dhe ata du fumbin shto shprej, sepse e gjitha që kanë krijuar është një ndërtim pa temelet forta, një kashtër që shkatrohet me shto frym. Njerëzit që shpërndan dhe njështra tani do të ndjenë se cilën rëngim. Sepse shto veprim që pën kalëm një shenje që nuk mund t'afshin. Ata mund të kenë gje kur rrug të mbushura me gënjeshtra dhe traftin. Por pas të gënjeshtre do të ndjenë se asgjë nuk betet pa një qmin të paguar. Pra ta që ndjekin për fitimin pa nënduar për shpirtin e tjetrit. Një dit do të t'u kuptojnë se asgjë fitim nuk mund të mbuloj bashllëkun që kalën pas. Ata që mbajnë maska dhe luaj me jetët e të tjerve do të shojnë se në fund ato që krijuan janë gjithmonë më të dëmshme për ta. Por do t'jetë vonë dhe nuk do të kenë ku të kthehen. Sepse kur shto mask bie, ata do vetëm të zhveshur pa mbrojtje, pa asnjë shpëtim. Të mbetur në pasqyrën e vetvetes, duke parë se gjithçka që kishin ishte një shkatrim i pashmangshëm. Dhe ata që kanë jetuar me sinqeritet do të ngrihen duke lënë pas çdo rasti dhe dhimbje. Thank you.